Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku zbulon sekretin e jetëgjatësisë. Pini çdo mëngjes një lugë vaj ulliri dhe thoni lam të mirë ilaçeve. Një lugë vaj ulliri çdo mëngjes zgjon shëndetin në organizëm, i dhuron trupit energji, ndërsa forcon imunitetin dhe sigurisht mirëqenien. Është padyshim një nga dhuratat mrekullueshme të natyrës dhe kjo është pikërisht kura me vaj ulliri. I pasur në vlera kurative, vaj ullirit mbetet mbreti i shëndetit të mirë dhe i kuzhinës së shijshme. Ai shton një shije të padiskutueshme, gatimeve dhe recetave të ndryshme, anë mban botës, por krahas kësaj vlerat që çliron vaj i ullirit në çdo gatim janë përjashtimisht mirëbërëse për organizmin. Sipas studimeve, konsumimi i një luge me vaj ulliri esëll në mëngjes ofron benefite të qëndrueshme për një organizëm të fuqishëm përgjatë gjithë ditës. Studime të shumta kanë treguar se njerëzit të cilët konsumojnë rregullisht vaj ulliri janë më pak të prirur për të vuajtur nga sëmundjet kardiovaskulare, duke përfshirë tensionin e lartë të gjakut, atakun kardiak dhe gjithashtu nivelin e lartë të kolesterolit në gjak. Vlerat ushqyese brenda një luge të vetme me vaj ulliri. Një lugë gjelle vaj ulliri përmban 120 kalori, 14 gram yndyrë dhe as pak kolesterol. Rreth 77% e yndyrës së vajit të ullirit është mono e pangopur dhe 9% është poli e pangopur, ndërsa 14% është vaj i ngopur me prejardhje nga perimet. Vaji i ullirit përmban gjithashtu antioksidant, beta-karoten dhe vitaminë E. Gjithashtu përmban edhe përbërës fenolik si tirosol dhe hidroksitirosol. Por çfarë bën vajin e ullirit më të mirë se vajrat e tjerë? Vaji i ullirit lidhet me numrin e ulët të humbjeve të jetës në mbar botën nga sëmundjet kardiovaskulare, në vende të cilat janë krahasuar me ato që nuk e përdorin. Studiuesit kanë zbuluar se vaji i ullirit e mbron trupin tuaj ndaj zhvillimit të qelizave të dëmshme. Ata kanë arritur në përfundimin se vaji ul aktivitetin e një onkogjeni që parandalon dëmtimin e ADN-s. Studimi tregon se ndryshe nga vaji i mistrit, i cili rrit agresivitetin e sëmundjeve të këqija, vaji i ullirit kishte një efekt të kundërt. Një nga përbërësit e vajit të ullirit është edhe oleokantal, një lloj fenoli natyral i cili mendohet se nxjerr jashtë proteinat abnormale të Alzheimerit nga truri. Për të mbështetur këtë informacion, studiuesit kanë shpjeguar se sëmundja Alzheimer është më e vogël në vendet e mesdheut, ku konsumimi i vajit të ullirit është edhe më i lartë në botë. Organizëm i fuqishëm dhe energjik. Të mirat e vajit të ullirit në aparatin tretës janë zbuluar fillimisht pas studimeve të cilat janë bërë në lidhje me të ushqyerit dhe radikaleve të lira. Studime të shumta kanë treguar për nivele të ulta të problemeve në aparatin tretës, përfshirë stomakun dhe zorrën e trashë. Kjo më së shumti i atribohet polifenoleve të vajit dhe antioksidantëve të tij anti-inflamator. Vaji i ullirit është i pasur me acid oleik dhe ksitirosol. Ai gjithashtu ndikon edhe në shmangjen e problematikave të pankreatitit akut, që është inflamacioni menjëhershëm i pankreasit. Ndaj dhe nisja e ditës me konsumimin e një luge me vaj ulliri është veprimi më ideal për të fuqizuar organizmin dhe për t'i dhënë atij energji përgjatë gjithë ditës. Siguroni të konsumoni vaj ulliri të pastër dhe kujdesuni që të siguroni dhe jetëgjatësinë e tij.
Gjithashtu, duhet të keni parasysh se edhe pse vaj i ullirit zë një vend të rëndësishëm në kuzhinë, në fakt pirja e tij do t'ju lejojë të merrni përfitimin maksimal. Njëhet për efektet pozitive në zemër, por mrekullitë që bën në trup shkojnë përtej kësaj. Sipas Brightside, ju duhet të konsumoni çdo mëngjes një lugë me vaj ulliri për këto arsye. Shndërron lëkurën tuaj. Sipas ekspertëve, vaji i ullirit është një përbërës thelbësor në shumë produkte kozmetike. Redukton gjithashtu skuqjen dhe ëndjen dhe mundet që të ngadalësojë shfaqjen e rrudhave. Vaji i ullirit ka veti të fuqishme antibakteriale dhe shërben si një dezinfektues natyral. Ndihmon të humbisni peshë. Shumë studime kanë treguar se ndjekja një diete mesjetare e cila është e pastër me vaj ulliri ka një efekt pozitiv në peshën e trupit. Më shumë se 180 njerëz morën pjesë në një studim 3 vjeçar i cili provoi se konsumimi i vajit të ullirit i ndihmoi ata që të humbisnin në peshë. Është i mirë për trurin. Konsumimi i rregullt i vajit të ullirit heq grumbullimet e pllakave brenda qelizave të trurit. Këto pllaka mund të shkaktojnë sëmundjen e Alzheimer, sëmundjen më të zakonshme mendore në botë. Njerëzit të cilët pinë rregullisht vaj ulliri kanë një memorie më të mirë se sa ata të cilët mbajnë një dietë me pak yndyrë. Përmirëson shëndetin e kockave. Vaji i ullirit është një burim i pasur ushqyesish, sidomos për ata të cilët vuajnë nga artriti reumatoid. Kjo funksionon akoma edhe më mirë kur kombinohet gjithashtu me vajin e peshkut dhe gjithashtu duhet të keni parasysh se përbërjet që gjenden në vajin e ullirit përmirësojnë dhimbjen e kyçeve dhe ngurtësinë e mëngjesit që shkaktohen nga artriti. Zvogëlon inflamacionin. Pasurimi i dietës tuaj me vaj ulliri dhe ushqime të tjera me acide yndyrore omega 3 zvogëlon inflamacionin në trup. Nga ana tjetër mund të ndihmojë edhe në parandalimin ose shërimin e gjendjeve të ndryshme të lëkurës, të cilat janë të shkaktuara nga inflamacioni. Përmirëson shëndetin e zorrëve. Disa lloje bakterësh të cilat jetojnë në stomak mund të shkaktojnë ulcer. Vaji i ullirit është provuar gjithashtu se lufton baktere dëmtuese, disa prej të cilave janë rezistente edhe ndaj antibiotikëve. Vetëm 30 gram vaj ulliri në ditë mundet që të shkatërrojë bakteret e dëmshme në më pak se 14 ditë. Kontrollon nivelin e sheqerit në gjak. Vaji i ullirit mund të jetë sekreti për uljen e glukozës në gjak. Ai e mbron trupin nga diabeti tipit 2 dhe madje mund të zvogëlojë rrezikun e tij me mbi 40%. Zemra juaj do të jetë më e shëndetshme në qoftë se ju do të konsumoni një lugë vaj ulliri çdo mëngjes. Për shkak të polifenolit dhe yndyrave të shëndetshme që përmban, vaji i ullirit normalizon nivelin e kolesterolit dhe të sheqerit në gjak. Vaji i ullirit mundëson ndjekjen e yndyrës trupore më shpejt. Vaji i ullirit përmban antioksidantë të fuqishëm të cilët mbrojnë sistemin tuaj imunitar nga infeksionet. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.